Treja pas mbytjes së Lezhkaricës, banor në Kaçinar të mirë ditës, kreu I komunës ka shpërthyer në akuzat të ashpra gjatë mbledhjes së Këshillit të Qarkut në Lezhë. Ai ka akuzuar si policinë për mos ndërhyrjen në kohë, ashtu edhe Qarkun se nuk mori masa për rihapjen e rrugës pas shkarjes së dherave që izoluan 8 fshatra. Sa hajduta keni në komisariat ju? Pse nuk vjen polici I zonës Kaçinarit në komunën e Kaçinarit? Aktor, sa e person ka vdekur prej 8 mbledhje? Rrugën e keni hapur apo s'e keni hapur? Hajde shikoj rrugën prap, ka rënë çiftja, hajde shikoj rrugën. Me parti special, për problemet e zhytjes ka ardhur 3 herë. Nëse kontroli policisë nuk vjen komunën e Kaçinarit, unë marr masa dhe largoj atë. Dhe jam gati që themi cili punës policie të ofron bashkëpunim ty më shumë. 45 vjeçari Karica pas bllokimit të rrugës tentoi të kalonte në lum, por rrjedha e mori atë me vete. Edhe 3 javë pas mbytjes trupi I viktimës nuk është gjetur ende.